Partitë politike të përfshira në bisedime për dalje nga kriza kanë reaguar ndaj akuzave të liderit të Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë Zoran Zaev, i cili gjatë emisionit 360 shkall vëmëro DPMN-n, BDI-n dhe PDSH-n i cilësoi si pengesa të procesit negocius. Nga vëmëro DPMN akuzuan se Zoran Zaev po plason të pavërteta, fillimisht duke deklaruar se nuk ka mundësi për tërheqje të faljes, që ju është bërë vite më parë, e deri te ajo se partia e tij po punon për përshpejtimin e zgjidhjes së krizës. Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë vendos kushte jo logjike dhe jo reale, të cilat vazhdimisht i ndryshon. Qëllimi i tyre është prolongimi i krizës sepse pa krizë ata nuk dinë çka të punojnë. VMRO është e gatshme edhe për zgjidhjen e çështjes së mediave, por asesi për vendosje të censurës. Sa i përket faljes, Zoran Zaev gënjeu dy herë, ka hapësirë ligjore në bazë të ndryshimeve të 19 majit dhe VMRO DPMN inkurajon atë që personalisht të dorëzoj kërkesë për shfuqizim. Vetëm atëherë Zaev do të dëshmojë se më me rëndësi e ka fytyrën dhe nderin, thonë nga VMRO DPMN. Akuzat e Zoran Zaev se BDI po luan rolin e ekzekutorit të VMRO-s, integristët i emëruan si edhe një tentim të Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë për t'i futur në loj palët që të zbatoj interesat e Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë. As shqiptarët e as BDI nuk bëhen instrument për realizimin e interesave partijake të partive politike maqedonase. Koha kur shqiptarët janë bërë mish për top për interesat të huaja ka përfunduar atëherë kur ata kanë marrë fatin e tyre në duart e veta. Asnjë presion nuk do të na zbraps nga bindjet dhe qëllimet tona për të ardhmen e shqiptarëve të këtij vendi dhe rajonit në përgjithësi, shprehen nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Deklaratën e Zoran Zaev për Partinë Demokratike Shqiptare, të cilën e quajti të painteresuar në negociate, nga Partia Demokratike Shqiptare thonë se prerë kundërshtojnë çdo projekt antishqiptar. Në qoftë se të jesh i interesuar, nënkupton që të përkrahet propozimi për fshirje të mira shqiptarëve nga lista votuese, propozim që u pranua nga tre parti tjera. Atëherë po, ne jemi të pa interesuar, njoftojnë nga Partia Demokratike Shqiptare. Derisa partitë politike akuzojnë njëra tjetrën, faktori ndërkombëtar vazhdon të shpresojë në një marrëveshje sa më të shpejt për tejkalimin e krizës politike në vend.